dalni, por sot që kam brëmja e gabimeve teknike. Ne thresim forcat e rendit dhe na vin forcat e tjera. Sa ka lodhë, mos e më thirrë në dhëtë i është? Gjithmon me vones. Po me vones më trujtë zote, se këtu po të vi ambulancë me vones, ju gjithë kom infermiere fare. Je te për vonë. A jam te për vonë unë. E di që këti daje, krisi i t'hik ma ne se kena qik punë me këtane. Ka botë nomi tu. Daje, kape qikate. Bravo, fika, bravo, fika. Kur shof shumë gota, në duke se kur martu me burë. Mirë kjo më dha, pëllaj, boli flokët ka shurrejnë, kom platë. Ale, ju, dake, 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 dake. Par plasë, jo vlaj herë komët. Boni, jo vlaj herë komë trokitje. Se po bëhet, nomi po bëhet. Me ty e kam. A, me ty, a, a më shikon di mua. Ma shikon, ma shif mirë, a. Si duken, simpatik. Pa simpatik, jo me jo, mund kjo së të du mena s'kallem. Pa pa tem si dugem, dugem gjë i gjatë. A? A, pra t'ke gjë qita i lafë më të rritë zoti. Si shumë mërdaj? Jo me vlaj, unë jam normal. Hajde mu shimin e këtune shefave të mi, thënë gjitha që jam i gjatë, jam i gjatë. Rrinë, rrinë aty në zyre vetë kur i fuzin i liqë. Ky duhet shkurtu, ky duhet shkurtu, ky duhet shkurtu. Ko ki mua betë shumë dhe. Edhe më e bukra është që gjithmon shkurtimi fillon ka poshtë. Shisim shefa i, jo aty ku me në ti daje, jo. Filo ka gradet e ulta nga ato të rangu tim. Po edhe dhe me bukra është që nuk shko kur lartë mërdaje. Pa shemu, nodhi skandali pa shaportave? Nodhi. Nodhi skandali tendrave? Nodhi. Nodhi skandali aty në gradave? Nodhi. Dhe atë shime, me mor masa, shefi im në shkurto mu dhe qanion. Një polici lodhur që rrinda aty në jetën e qi komplet. Në thret shefi në zyre më thot mu, shikofot. A të bëjmë shtetë ligjorë? Po si jo mërdaj, dhe shumë. A të hymë në Europë? Po mërdaj, dhe shumë. Je i shkurtumë. Beta unë me metër në dorë. I thashe, daje, kape i ratë metërin, se së në duket vetja që i gjatë. Ja, ja, dhe. Je i marumë, kompletë. Qa të bëjshë unë hika? Trek, mas i jave në odhis kanali i shkurtimeve. Hiku ministre dhe fratë shefin në modi. I thotë, shiko, dhe të bëjmë shtetë ligjorë? Po, i thotë ky, dhe hymë në Europë. Mirë po të shi, erdi shefiri e gjitha mikun, edhe hop, i shkova të zyra. Hop, u s'gjata unë dhe qani ju. Ta shi, mu nuk shkova mu atje të... Oh, priti se konë. Nuk shkova mu të sektori i rojeve, por shkova të sektori tjetë, do më thonë të sektori kriminalistikës. Dhe me që a i polizit që kishte bëhat pun, kishte morë lene barës, pa, unë shkova të shi do rishet e linja kombinatër me kap hajdut të gjepave. Hypa si për në të buzë aty dhe i thëmë këti fatorinë, sa mërdaj që Ore, si është puna me këto hajdut të gjepave, as na grinë fare? Ja, më thënë, quna për smari. Si mërdaj dhe i ta rras dorën, ka që më gjepë mërdaj dhe si që i ka që më për smari. Ke për ta pa vetë, a rritu. A në me vërte, sa rritëm të stacionin, e? Hypi hajdutit turnit. Se janë me turnit, pa parë 2, 3, 4. A pa... Hypi dajen ato buz, edhe e pashun, edhe e di nga njifit apo jo, se gjithë hajdut të gjepave s'kan gjepa fare. Po rrisha për e shifësha, unë e ju njëti palteku të gjatë, rrita i budolaj, këshu. Filloj daja të punu aty, taka, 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 taka. E boni lëmshmo, thash, ta kap, mos ta kap, ta kap, mos ta kap. Thash, më misë për e kapa, këtu ko lajko me e kap, më mi për rritë, për shof televizor. E tu pa unë atë aty, kur sa e një stacionit tjetër, do të me zbytë. Hajde këtu mërë, këpili, thash, këtu me ikë në mërdaj. Jej me shpetet i gjatë që i vove. Jo, thash, kom vjetë gjo, kontrol banese, thash. I ta kontrolu unë. Dytë që më qakizat përdori gjeta. E në i s'ke din. I thash, daje, si ka delë Roma. Mi më mirë, tha, për na e futi juvja. Regull, thash. Priti që i këtu. O, paltek, hadi e këtu, thash. Kontrolloj që i në për gjepa, se këtë daje të futi dorën gjep. Ja, ja, tha, lene. Se më lene, thash. Futi dorën gjep, mërë e pashu. Lene, mërë lene, thash, nga vjetë gjo. Orë, ti, thash, më të umë të më që e pash vetë. Ja, mërë burë, tha. Bile, unë, tha, duhet me falenderuate. E pse, i thash, unë? Sepse, unë, tha, i kom gjepat pa hastar. Hajde, Paul, tek, hajde. Ta shi du të me rrit në Europë, t'kara s'ka në hastar. Bile kini kujdesur se kur dini du i bëj kontrol banese, ati e përja, shkur s'ka hastar, më mi të rikëtu.
Never down keni mu. Daje, ka be filmin ti.